Shqiptarët brenda dhe jashtë vendit janë bërë bashkë për të ndihmuar në përballimin e emergjencës nga tërmeti i 26 nëntorit. Krahas kontributeve në ushqime dhe veshje, mbi 30.000 persona kanë vendosur të mbështesin financiarisht për strehimin dhe rindërtimin e banesave për të prekurit. Online aktualisht janë aktive të paktën 80 fushata për mbledhje fondesh, ku më të mëdhat, ajo e organizuar nga fundjavë ndryshe me mbi 1.4 milion dollar të mbledhura, që do të përdoren për ndërtimin e shtëpive, dhe ajo nga Elvis Naçi me rreth 570.000 dollar. Pjesa më e madhe e parave është mbledhur nga diaspora shqiptare, veçanërisht nga komunitetet nga Shtetet e Bashkuara, por edhe nga Britania e Madhe, Gjermania, Australia dhe më gjerë. Paralelisht, mbledhja fondeve po bëhet edhe në portalin shtetëror i Albania, ku kanë kontribuar rreth 1200 donator drejt për drejt përmes aplikacionit apo përmes llogarive bankare të vëna në dispozicion. Për këto kontribute, banka tregtare kanë deklaruar se nuk do të aplikohen komisione.